Qeveria ka zbardhur projektin e saj për rritjen e pagave dhe pensioneve që do të hyjnë në fuqi nga marsi i vitit të ardhshëm. Ndërsa rritja do të jetë mesatarisht 10% ata që do të përfitojnë më shumë, janë punonjësit në arsim, shëndetësi e polici. Një rritje që sipas ministrit të Financave Arben Ametaj, nuk do të prek parametrat e buxhetit dhe shëndetin e financave publike. Buxheti i vitit 2017 mbështet rritjen ekonomike, rritja e pagave u bë paritur borxhin. Rritja pagave, financimi të gjithë reformave, po bëhet në një kuadër konsolidimi shëmbull që nuk ka ndodhur më parë dhe ndodh në një vit elektoral. Kreu i financave ka bërë publik dhe nismën e radhës së qeverisë, atë të zgjerimit të listës për rimbursimin e ilaçeve. Dhe me këtë politikë të re, 600.000 shqiptarë të ngelur jashtë kësaj skeme futen brenda skemës për të përfituar rimbursimin e ilaçeve brenda listës së aprovuar. Në takimin me gazetarët, kryefinancieri Ametaj ka zbardhur edhe disa nga ndryshimet e taksave në paketën fiskale të vitit të ardhshëm. Ka patjetër një ulje në rent, ka ulje në detyrimin në taksën doganore, në taksën doganore të disa produkteve që përdoren nga fasoni është zerim. Ka një korrektim midis gazit edhe gazit për përdorimin e makinave, e cila është përdorimi për makinat është vetëm 3-5% i totalit. Nuk ka asnjë ndryshim për gazin e përdorur nga qytetarët. Ka kryesisht masa administrative, disiplinim të sektorit të naftës dhe sigurisht forcimin e mbledhjes së taksës së pronës. Ulet niveli i çmimit të makinave që konsiderohen makina luksi nga 7 milion në 5 milion. Pra, do të rritet taksa për makinat e luksit. Do të ulet aksiza për duhanin e grirë të brëndshëm dhe sigurisht që nuk do të rritet aksiza e cigareve. Përsa i përket taksës së pronës për të cilën Fondi Monetar Ndërkombëtar ka kërkuar vëmendje, Ametaj tha se vitin ardhshëm do të punohet me 4 projekte pilot për të rritur eficiencën e mbledhjes së taksës së pronës. Besoj që ne do të krijojmë 4 pilot në bashkëpunim dhe me institucionet të tjera për të bërë hapin e parë të kadastrës fiskale të vlerës dhe pastaj instrumentin mbledhjes të funksionoj me kuadrin aktual të legjislacionit për taksën e pronës të funksionoj për të rritur të ardhurat. Në lidhje me premtimin për uljen e TVSH-s në turizëm që aktualisht është 20%, edhe në këtë paket fiskale, qeveria njofton se është e pamundur të merret një vendim i tillë.